Rrëfimet nga Shën Agustini. Shtysa e dashurisë. Poati dhe biri nuk ngriheshin si për ujrave. Në qoftë se mendohet për një trup në lëvizje në hapësirë, as shpirti i shenjtë nuk ngrihej. Ndërsa në qoftë se nënkuptohet ngritja e hyjnisë së pandryshueshme mbi gjithçka të ndryshueshme, atëherë ati, biri dhe shpirti i shenjtë ngriheshin mbi ujrat. Atëherë pse kjo thuhet vetëm për shpirtin tënd? Pse për të flitet sikur të ishte në ndonjë vend ajo që nuk ka vend? Është i vetmi që quhet durata jote. Është durata në të cilën gjejm paqe. Atje ne kënaqemi me ty. Është kjo paqja jonë, vendi ynë. Dashuria na ngre dhe shpirti yt i bën mirë të fluturoj tokën tonë të përvuajtur, fisnike, mbi parmakët e vdekjes. Në vullnetin e mirë qëndron paqja. Trupi lëshohet me të gjithë peshën e tij në vendin që e ka të vetin. Jo gjithmonë pesha rëndon poshtë, por drejt vendit që është i ti. Guri zbret ashtu si flaka ngjitet, i mban pesha e tyre, shtrije në vendin e tyre, vaj i derdhur në ujë ngrihet lartë, ujë i derdhur në vaj shkon deri në fund, i çon pesha e tyre dhe shtrije në vendin e tyre. Sa mi i dobët është rregulli, aq mi i madh është shqetësimi. Në vend të tyre gjërat qetësohen. Pesha ime është dashuria ime, nga jo unë kam lëvizur. Le të ngjitemi sipër, në për të përpjetat e zemrës dhe le të këndojmë një këngë ngjitjeje. Është zjarri yt, zjarri i këndshëm ku ne digjemi, duke shkuar lart drejt paqes së Jerusalemit. Mua më hipi një gëzim i madh kur më than, do të shkojmë në shtëpinë e Zotit. Atje do të jemi të rrethuar nga vullneti i mirë. Atëherë nuk do të kemi dëshirë tjetër veç se të banojmë atje përjetësisht. Lumturia e angjëjve. E lumtur është krijesa që nuk njeh gjendje tjetër. Ajo që tani do të ishte në një gjendje tjetër, sikur e poshtë sa krijuar të mos kishte lartësuar hirin e dhuratës tënde, që qëndron pezull mbi gjithçka të ndryshueshme, pa hapësirën kohore, në vetveprimin e fjalëve të tua, u bëftë drita, sikur të mos ishte bërë dritë në atë veprim. Për ne koha kur ishim në errësirë nuk është po ajo që na bën dritë. Për ta thuhet ajo që do të ishte si kur të mos ishte ndriçuar, si dhe flitet për të si kur të ishte më pare pa qëndrushme dhe errët, vetëm për të bërë të qartë shkakun e qenjes së saj, si është dritë, sepse kthehet nga drita e padallueshme. Le ta kuptoj kush të mundet këtë ta kërkoj ty, sepse vjen të më mërzis mua si kur të isha unë që do të ndriçoja edhe njerit vetëm që vjen në këtë botë. Trinia dhe përfytyrimi i saj tek njeriu. Trinia e gjithë pushtetshme, kush do ta kuptonte? Cili është ai që nuk flet për ta nëse flitet pikërisht për ta? Në këtë lloj bisedesh pothuajse nuk ka një shpirt që ta di se për çfarë flet. Fillojnë të ngatrohen me diskutime, por askush nuk e sheh këtë pamje nëse nuk është i qetë. Unë do doja që njerëzit, duke menduar për veten e tyre, të merrnin parasysh tri të dhëna. Janë gjëra shumë të largëta nga ajo trini, por unë qëllimisht propozoj një ushtrim dhe një provë për të kuptuar se sa të largëta janë ato. Ja të dhënat për të cilat po flas: të qenurit, të njohurit, të dëshiruarit. Unë jam, di dhe dua, jam duke ditur, duke dashur, di të jem dhe të dua, si dhe dua të jem e të di. Nuk është kjo që bën të mundur të ndaj jetën më tresh, deri në çfarë pike flitet për një jetë të vetme, një mendje të vetme dhe një thelb të vetëm,
pastaj për një dalim pandarje, por gjithmonë për një dalim, ta shoh ai që di të shikoj. Tani se cili është përball vetvetes. Shiko me vëmendje dhe pastaj më thuaj nëse e sheh. Po edhe kur e gjen diçka dhe arrin ta thuash, mos beso se ke gjetur atë që qëndron e palëvizshme për mbi gjithë këto, e cila është në mënyrë të pandryshueshme, dhe në po këtë mënyrë di, e në po në këtë mënyrë do. Trinia qëndron në këto tri gjëra, apo gjenden që të trija në se cilën prej tyre, kështu që se cila do të ishte e trefisht, apo është diçka që mrekullisht qëndron në të dyja mënyrat, një pafundësi në vetvete e thjesht dhe e shumëfisht, që është më vete fundi i qenjes së vet, njihet dhe mjafton për vetveten, duke ngelur e pandryshueshme dhe e njëjtë në bollëkun e madh të veçorisë së saj. Nuk është e lehtë edhe vetëm për ta konceptuar. Po si ta them, si të gjej një formulë? Si? Interpretimi alegorik, krijim dhe rikrijim. Shko dhe mtej në rrëfimin tënd besimim, thuaj Zotit edhe Perëndis, Perëndia dhe Zoti imi shenjt, shumë i shenjt, në emrin tënd ne jemi pagëzuar, At, Bir dhe Shpirti shenjt, në emrin tënd ne pagëzojmë, At, Bir dhe Shpirti shenjt, sepse edhe te ne, te Krishti i ti, Zoti krijoi qiellin dhe tokën, do me thënë njerëzit shpirtëror dhe ata trupor të kishës së ti. Edhe toka jon, para se të merte formën e doktrinës, ishte e padukshme dhe e pa formë. Ne ishim të zhytur në errësirën e padijes, sepse ti e ke mësuar njeriu për padrejtsinë e ti, gjykimet e tua janë një humnere thellë, por shpirti yt qëndron pezull si për ujrave, do më thënë dëmshuria jote nuk e ka braktisur mjerimin ton. Ti theu bëf të drita, bëjeni të kthjellët mendjen, sepse mbretëria e qejve është afër, bëjeni të kthjellët mendjen dhe u bëf të drita, me qënë se shpirti yt në ishte i tronditur, ne u kujtuam për ty Perëndi, për tokën e Jordanit dhe për malin që ngrihet në lartësinë tënde. Për ne u bëj vogël, errësira jonë na pikëlloi dhe u drejtuam drejteje dhe u bë dritë. Kështu dikur ne ishim errësirë, por tani jemi dritë tek Perëndia. Fe dhe shpresë. Edhe unë pyes, ku je, Zoti im? Po ja, ku je? Unë marë pak frym nga ti, kur i fry shpirtit lartë për te i vetë sime, në këngë lavdesh dhe muzikë feste. Pastaj përsëri është i trishtuar dhe shpirti fundoset edhe bëhet përsëri humner ose dëgjon, më në fund se është gjithmonë humner. Ja thot besimi im të cilin ti e ndeze, në natën me dritë për para këmbëve të mija. Përse je i trishtuar shpirt dhe përse ti më ngashëren? Shpresote Perëndia jote, fjala e saj është fener për para këmbëve të tua, shpreso dhe ngulmo, do të kaloj nata në e gabimeve, do të kaloj zemërimi i Zotit tënd, zemërimi nga i cili ishim fëmijë, edhe ne që qem dikur errësire që mbajmë ende prej saj gjurmët në trupin e vdekur, për shkak të mëkatit, derisa me frymën e parë të mëngjezit do të davariten hijet. Shpreso tek Zoti yt, që nga mëngjezi do të qëndroj në pritje dhe do të shoh shpëtimin e fytyrës sime, Zoti im që do të mbush plot me jetë shpirtërore edhe trupat tanë të vdekshëm. Te ne banon shpirti, sepse e la veten që nga dëmshuria të ngrihet si për valve të errësirës sonë brëndshme. Në këtë ecjellakën tonë, prej ti ne kemi marrë një peng dhe tani jemi pra dritë, ndërsa ende na shpëton vetëm shpresa. Ne jemi bijë të dritës e të ditës, jo bijë të natës e të errësirës, ashtu siç ishim dikur. Ndërsa ti vetëm na dallon ne nga ata,
në këtë njohje të pasigur njerëzore të përhershme, ti që vë në provë zemrën tonë dhe e quan dritën ditë dhe errësirën natë, kush quan mes nesh veç ti vetë, dhe çfarë zotërojmë ne që nuk e kemi patur nga ti, në vazo të zgjedhura, të bëra nga e njëjta lëndë nga e cila të tjerët nxorrën vazo për buzjeje. Kupa qiellore, figurë e shkrimit të shenjtë. Nëse nuk ishe ti, Zoti ynë, kush e vendosi si për nesh atë kupë qiellore autoritare që është shkrimi yt hyjnor? Qielli, ai që tani është si një çadër lëkure si për nesh, do të paloset si një libër. Shkrimi yt hyjnor është dhe më i lartë në autoritetin e ti, që kur kanë gjetur vdekje në tokë të vdekshmit që e kanë përdorur atë shkrim. Ti e di, Perëndi, ti e di si i veshë njerëzit me lëkurë, kur mëkati i bëri ata të vdekshëm. Kështu shtrive një lëkurë kupën qiellore të librit tënd, fjalët e tua gjithmonë të lidhura mes tyre, të cilat me ndihmën e shërbëtorëve të vdekshëm i ke varur si për nesh. Vetë vdekja e tyre e përforcoi themelin e autoritetit që gëzojnë fjalët e tua, që ata i bën të njohura, hyjnore mbi çdo gjë tjetër, ndërkohë që derisa jetuan këtu nuk ishte aq hyjnore. Nuk e kishe shtrir ende kupën e qiellit si një lëkurë, dhe famën e vdekjes së tyre nuk e kishe përhapur ende gjithandej. Na lër Perëndi të shikojmë qiejt, punën e gishtave të tu, ti që sytë na i ke mbuluar me mjegull dhe do t'i kthjellosh, atje është dëshmia jote, që i bën të ditura mendjet fëmijërore, qoftë plot lavdia jote në belbëzimin e foshnjave dhe të fëmijëve. Nuk është e mundur të gjenden libra të tjerë si ky që ta godasin kaq mirë mendje madhësinë, për të zhdukur aq mirë kundërshtarin dhe mbrojtësin, mbrojtësin e mëkateve të veta që i kundërvihet pajtimit me ty. Unë nuk njoh Zoti im, nuk njoh fjalë të tjera të kulluara ar, aqsa të më bindin për këtë rrëfim, të më bëjnë të përkul qafën nga pesha e zgjedhësate dhe të më ftojnë për shërbimin e mirënjohjes. Bëj këto që unë t'i kuptoj, ati mirë, jepja dikujt që banon poshtë qiellit të tyre, sepse është mirë për atë që banon këtu poshtë, ku ti i ke mbërthyer ashtu siç janë të palëvizshme. Ndoqët, rrëfimet nga Shën Agustini.